Mirëdita e përshëndetë të nderuar miq, jemi lidhur prej disa sekondash me ju për të filluar transmetimin e sfidës me skuadrave të Egnatias dhe Dinamos. Është ndeshja e fundit për këto dy skuadra dhe jo vetëm, është raundi i fundit për këtë edicion të kategorisë A Business superiore. Nuk arriti topi tek shyti i Lira. Pritet kërsimi i Lilës në qendër Magani dhe vjen goli. Samake ka realizuar një autogol. Ibrahimi barazon shifrat. Realizon Ibrahimi. Kaq mjafton, thot Emanuel Arusta, mbyllet pjesa e dytë dhe tërë takimi e tërë sezonit për skuadrën e Egnatias dhe Dinamos, dhe jo vetëm në arena Egnatia gjithçka mbyllet në shifrat të barabarta, 1-1. Ju përshëndes miq të Supersport me këto pamje të drejtë për drejta nga stadiumi i Lacit. Do të jemi së bashku në këtë sfidë të fundit të sezonit në javën e 36 midis Lacit dhe Partizanit. Dyja skuadra që tashmë në këtë sfidë të fundit prezentohen me objektivat e tyre të realizuara. Lacit në vendin e dytë për të parë një histori, skuadra kurbinase mbyll sezonin në vendin e dytë, do të jetë pjesë e kupave të Evropës. Vjen sinjalizimi dhe nis këtu sfida e fundit e këtij sezoni në A Business Superiore në kampionat për Lacin dhe Partizanin. Pasimi mjaft i bukur Ujka e lexon në fundore krosimi e Topi devijuar kërkon Zulfiu të përfitojë kjo goditje. Zulfiu! Laci 1, Partizani 0, super gol. Provon këtë krosim për Stenio Junior, shkon jashtë. Mala lëviz, goditje blokohet Stenio, është Maget. Kjo ndërhyrje Stenio Junior provon dhe ai top ndalet në rrjet. Stenio Junior përfiton në maksimum nga kaosi për të ndalur topin në fundin e rrjetës. Barazon Partizani në minutën e 32. Stenio Junior. Qëmë të një, Mala pranë topit. Arkimi vjen i lartë atje ku Murataj e ndalë në rjetë për mbys Partizani. Erdi nga stoli për të zëvëndosuar një shënues dhe bëndë tyrën shënon në portën e Lacit. Valentino Murataj. Murataj, një atë burë kombinimi. Rapaj në këtë goditje. Arinaldo Rapaj. Godet për sëri Partizani me një gol personal, me një gol një atë bugur. Pret Guindo për shërbet Mazrekaj. Mazrekaj provon pasimi për Guindo, rrotullohet Guindo, e blokon Guindo. Teji reagon në dy momente. Mban topin Mazrekaj, lëviz Mazrekaj, pasimi Guindo. Guindo e ndal në rrjet. Salju Guindo realizon më në fund. Spahiu. Panik në mbrojtjen e Partizanit, Guindo në këtë kthes, Aldo Teje i thot jo golit me një super reagim të ti, goditje këndi. Topi devijuar nga kryesori, Partizani proteston, por loja vijon, ndërko topit në shtrydhjen e dytë, Guindo në këtë goditje, Teje i thot për sëri jo. Mazrekaj, krosimi për Guindo, nuk arrin godas, pretendon për penalti Velia blokohet Qato, e ndal në rrjet, barazon Laci. Klinti Qato, i dyti gol personal në këtë sezon. 3-3. Murataj, hapësirka Stenio Junior, shërbet braziliani. Arkimi ti në shtyllën e dytë, kjo goditje realizon përsëri Partizani, Kristi Kote. Topi kthyer pas Daj Sinani. Dhe mbyllet sfida. Partizani fiton përballë Lacit në transfert me një festival golash, një sfidë mjaft bukur, në një sfidë të denjë për dyja skuadrat për ta mbyllur sezonin. Ju përshëndet të gjithë dhe miqtë të Supersport, mirë se vini me javën e fundit të A Business Superiore, si me pamjet direkte nga Kamza.
për sidrëves Kastriotit dhe Vllaznis, dy skuadrat që vin për të mbyllur këtë edicion të kampionatit ton. Kastrioti pas një objektiv, ndërsa Vllaznia kërkon që të siguroj pjesëmarrjen në kupat e Europës përse përket sezonit ardhë që për momentin nuk e ka diçka të tillë, pasi është me pikë barabarta me skuadrën Kuksit, por e penalizuar nga golevarashi i ndeshjeve direkte. Ka vërshëlluar gjyqtari Nea Jorgji, ka nisur sfidën. Hapsirën Zetuna, provon të majtën, prend Zogovic. Moment i rrezikshëm, vjen aksion me Kainën. O pas Neziri, tek Okebugu, godet shumë keq këtu. Henri Okebugu, vendi 4, për moment është një skuadër së Kuksit, tuk të provon Vllaznia. Krosimi i lartë, Bekok da Silva! Gjen rrjedhën Vllaznia, me njerë, sa po njës pjesa 2, shënon Braziliani, 0-1. Një gol i realizuar me kohë nga ana e Victor da Silvës. Greca. Krosimi i brenda zonës për Kainën. Ka mundësi Kaina, godet, shënon. Kaina nuk feston. Po të marë përballë ish skuadrës tinë, minutën e 5-18, barazon Kastrioti. Gol i 7 i këtij sezoni për Kainën. 1-1 në Kamës. Lërgo do të rezikon pas Qoba. E lëtë e Da Silva, pengohet dhe ka penalti. Ka penalti për skuadrën e Vllaznis. Niset Gurishta, godet dhe gjen rjetën. Kapiteni Vllaznis, Erdenis Gurishta. Në minutën e 7-18, Vllaznia rikthehet avantazh 1-2. Kursimi lartë. Përpiqet Aralica. Blokon Vata, ka një pretendim për topin që ka kaluar, vjen Fatane, është gol i Antaralizës, u krijuar një farë përshtypje, që në momentin e parë, për një kalim të topit, dhe pse nështë nuk mund të flasim me siguri, por me ndonë avajt, jepet konfirmimi, gol për Vllaznin, Antaralica. Mjafton me kaq, vërshëllën këtu gjyqtarin e Jorgji dhe fundin sfidës, në këtë kampionat për dy skuadrat e mbyllin 1-3 fiton Vllaznia përballë Kastriotit, por 3 pikë nuk mjaftojnë për të arritur vendin e katërt, çka do të thotë se Shkodrani do të provojë të fitojnë kupën për të qenë në Europë sezonin e ardhshëm. Përshëndetje të nderuar shikues të Digital, jemi së bashku me pamjet që vijnë drejt për deri nga stadiumi Skënderbeu, atje ku vendasit dhe skuadra e Teutës do të zhvillojnë takimin e fundit për javën e 36, do të mbyllet kështu edicioni i ja, Bistet Superiore, edicioni 83 i saj, por sigurisht me një fat hidhur për korçaret, të cilët do të pas shumë vitesh, pas një epokë të lavdishme në futbollin shqiptar, do të rikthehen në kategorinë e parë në futbollin inferior. Jep startin takimit në stadiumin Skënderbeu për herë të fundit. Korçaret do të luajnë si pjesë e Bistet Superiore. Hibaj dhe Kotobelli. Nisë trupini Hibaj, topi që për këtë traversën rikthehet në lojë. Pra në golit e titër 11, Rubin Hebaj. Më pas kjo tentativë, Emiliano Viles që mbyll pjesën e parë, është tentativa e tretë e Tursakëve. Kursimi i Pecanit dhe traversa pengon Skerdi Gjigjon. Kjo mundësi dhe çfarë reagimi bën Pano Qirko, shpëton tashmë një gol thuese të sigurt. Edhe një plaku është brenda zonës, se Pino Plaku, Gruda dhe vjen goli, por jo, ka flamur të ngritur lart, duket pozicioni i Grudës nuk është i rregullt. Në dy momente largohen edhe kur ne kontrollon Gruda, ndërsa gjyqtari i ri
Klodian Preng mbyll në stadiumin Skënderbeu këtë sfit që nuk prodhoi fitues, por që firmosi dhe zyrtarisht edhe fatin dy skuadra për këtë sezon. Skënderbeu largohet nga elita e futbollit shqiptar, sigurisht një lajm as pak pozitiv për futbollin në Abisinet Superiore, ndërkohë që skuadrat e Utës shkurëzohet si kampione dhe nuk do tjetë në Kupat e Europës në sezonin e ardhshëm. Ju përshëndes miqtë Digital Super Sport, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Selmans Termasi të ngjyrosur i gjithë me ngjyrat bardhë dhe blu në sfidën që do t'i kurorëzojë zyrtarisht kampion për të 26-ën herë në historinë e kampionateve tona. Atmosfera sigurisht që është mjaft entuziaste në Selmans Termasi me drejtuesit e klubit që kanë marrë të gjitha masat për të krijuar një atmosferë sa më të ndezur, sa më miqësore, sa më entuziaste në këtë sfidë që do t'i kurorëzojë bardhë dhe blut me trofeun më të lakmuar të futbollit tonë. Do t'jem përballë Kuksit. Dhe jep start në këtë çast e kësaj sfide. Pablo de Lucas më njëherë me një top të dhënë në krenë majt. Fejao, topi në zonë dhe më pas ke mundësi Gligoro me blokon me apje për Gjoni. Shmange, shkëllqyëshëm Enur Totre. Kësimin e kre, unë tjeta i topit i vijuar dhe pas është Seferi. Nalë, me apje për portieri Tafas. Bekaj. Kja bonë në këto mende, Bekaj jepë një mundësi Bashës në jurë të zonës. Milunovic, shikoni sa apsir ka Milunovic. Më pas është Gjelbrim Taipi, e ndalë, mjaft mirë Bekaj. Shpëton Tirana nga një moment mjaft i vështirë Gjigja. Shikoni sa apsir ka Gjigja. Seferi, edhe një jetet e për Gjigja në të majtën, e ndalë, Tafas. Taipi. Kësimi në zonë, Fejxau, ulë mjahpirë Fejxau, dhe topi që shkonë në rjetë, shënon skuadra e Kuksit në minutën e 35 me Vitor Fejxau. Kontroll mjaft i mirë i topit, dhe në atë pozicion, ka arritur të fitoj duelin me portierin Bekajn dhe mbrojtësin Behiraç. E Grigoro me topin në dhënë për Edi Bashë. Në kreon e majtë, vjen krosimi i lartë në zonë. Ka i divi me Kuk. Dhe skuadra e Kuksit pran golit me mbrojtësin Bruno Lulaj. Nërko ka i ndyrë ndaj Fejxaus dhe ka penalti. Ka penalti në favor të skuadrës së Kuksit. Milunovic për balla, portierit Bekaj. Milunovic dhe Bekaj e gushton topin në kutin nga këndi. Fantastik në atë ndryrje, Visar Bekaj. Shëmë më këte ekzekutim dhe topi shkon në rjetë. Shkon në rjetë. I pa fat në këto momente, Visar Bekaj me topi që përplasë në shtyllë dhe në shpinën e portierit, shkon në fund në rjetës. Rizikon në Tafas, topi që mërë mjahtë nga në hotit. Seferi, më pas ka gjuajtje, spektakular! Paulon Seferi, vjen në mënyrën në më të bukur, kë gol i shënuar për i tine këtë ndeshje. Në atë trajektore me topi që shkon në të rëkëndës, që ngret pesh tifozat e skuadrës të Tiranës. Goli i shumëpritur nga Taulan Seferi. Gjigja, Hoti, edhe të për Taulan Seferi, të kalim në kreon e majnë Seferi, dojnë me Lulaj, Seferi, mjaft mirë për në zonë, në kreon tjetë më pas, kjo mundësi, e po besueshme e humbur. Rast i shkëlqyer për skuadrën e Tiranës për vendosur diçka në baraz pesh dhe ishte Beshiraj. Topi i humbur është mundësi për skuadrën e Kuksit dhe një tjetër Gjelbrim Taipi, Fejxau në pozicion mjaft favorshëm. Fejxau, edhe edhe Taipi, por i Ljun Nika në rastin e parë thirrur nga pelë, reagon mjaft mirë. Kënapsir shkurta, vjen Dreca në kreun e majtë, brenda zonës Dreca dhe goditja e tij shkon jashtë.
topi në zonë dhe kjo tentative koke shkurtaj shkon në përpare pak mbi kuadrat. Edhi dhe për Gjoni, me të vjuta dytë Beshiraj, edhi dhe Beshiraj, para zonë për Tiranën, Beshiraj, diçka në para speshme Selman Selbasi. Një pas sigurin e mbrojtje, sjell golin e barazimit. Taipi vjen një tjetër ndryrje dhe sërish penalti i pakujdesshëm Enes Kuka. Nisat Basha në qendër, goditja dhe Kuksi që rikthehet në epërsi 2-3 zonën e Limajt. Von në Limaj, më pas është Seferi, edhi dhe Seferi me këtë goditje, shkon jashtë. Një mundësi e shkëllqyër për Taulant Seferi. Kishtë këmë ti mundësin për golin e parazimi 3-3 dhe të 20-in për të në këtë kampionat. Limaj, Lulaj, Taipi, topi që merë nga Lulaj Beshiraj. Dhe nuk ka më kohë të gjotë sjelizimi kërësoret Hydens Meta Tirana. Zyrë të rizohet për të 26-ën erë kampione e Shqipërisë.